Krenakull fix, fix, fix në orar. Ora 21:00. I thoj me treja. Se na flasim me treja dhe me tjetër. Tjetër në nome darë që mo filloj direkt e misioni Krenakull. Përshëndetje nga unë Ismetje dhe nga Brunoja. Përshëndetje. Bruno, përshëndetje i dashtur mi mbrëma. Mi mbrëma i sërë. Mirë se erdhe në Krenakull. Parendejim ftove. Sonë të në emision që ftove, unë të ftu për zëja dhe burë. Nuk i ardhi ftu, mu i të emisë. Ke punë për të bërë. Jo, se do kesh punë pështirë, he? Ta se po punë sepse, po. Do kesh punë shumë pështirë. Po që kemi e si ja kalon dhe javën? Mirë, bukur Ismet. Bukur, ti gjithë mori ja kalon bukur, si ja kalon dhe herë. Keq, sot me gjatë veçan? Sot është ditë pak e... Me djelë Ismet, me djelë. Ditë me djelë, po, tjetër? Për ti mjafton, ditë me djelë kaq, rahat, se që ka ndodhë dhe për Shqipërinë sot nisë, që a ke idejnë fare? Jo, se erdha direkt këtu e sapo asë televizor asë jo. Po mi përti erdhe direkt këtu non-darks, problemi ashtë gjithë ditën, s'ke marrë vesh që ka ndodhë sot? Jo. Se mërë se ke marrë vesh që ka ndodhë sot? Që ka ndodhë? Po se mërë vesh që u martua i me ate? A... He? Të dy si ishi, njësoj apo ndryshe? Qa është kjo njësoj apo ndryshe? O, ka pas protesta sot! Protesta sot, Bruno? Po ku ishi protesta sot, di gjë? Me sigurit, djemë të Kuksi do kënë qenë. Ku? Nuk e di ku... Ja sa informu bashkë Bruno dhe ta shohim live direkt. Bruno, është e vërtet. Djemë të Kuksi, gjyqi i qunave të Kuksi. Po. Ku? Po në Kukës besoj. Po që ne në Kukës asë i pari nuk u bënë Kukës, ku pa gjyqi i pari i qunave të Kukësit? Nuk e di unë, thash, ajo vazhdo në tjetë problemi me ndova. Sa i pari informu mje, gjyqi i pari u bënë Tiranë, Bruno. Po. I dyti u bënë, he? Tek trari që ndajtë Kosova me Shqipërinë. Pse ka hapë gjykatë aty? Si ne do të dhe i bërë gjyqi i dytë, në apel? Dekar. Ku? Në Tiranë është apeli, atë e di. Për më dha është banë Shkodër, pëse të... Pra shkojmë duke ju afru Kukësit. Në Tiranë, të është një përshkojmë për i afrojmë i Kukësit. Po, sot u bërë gjyqi, pas pak do të kemi të ftuar avokatin Altin Gozha. Shpesojmë së bashku me ndo një familjarë. Ashtë avokat që ka bërtit shumë sot. A i thanë që sot instalohet diktatura, punë për te, a i e di, do e ndjekim vetë që do thotë. Tjetër për vetë Shkodrës protest, di gjë? Jo, më te për jo. Ndo është të ndi nga Uruguay, nga ato vëndet latine, kam pas mungesa shashin me siguri. Po, qofë se është Uruguay, vend latin, qofë se duket vend latin Vlorë aty. E po. Si e po? Sot ka protestuar dhe Vlorë. Si kemi vera. Në problemi është shumë e bukër është që ti nuk e dim pëse ka protestu Vlora? Jo, me së në vërtetën ja. Si pas me andje stane, për që a mund këtë protestu Vlora? Vlora do këtë pretendime se nuk e ka në Aurelën aty. Qile Aurelën? Gacet. Se ka në atje dhe dukë atje. Sot ka pas protest të biznesin vogël dhe gjyëtarëve të Vlorës. Pse? Nuk e di. Nuk e di. Po për Kuksin në morë borë për qytetarët, një pojë për një... Ajde, Bruno, më shmerë me Bruno, shojmë direkt protestin e Shkodrës, si herën të komentojnë. A, ma në Bruno, ku ta s'jo të bapa? Ky dialekta Shkodranë, në fakt, njeroni vlezit tonë. Bravo. Kanë dalë qytetarët e Shkodrës të përkrahi vlezit e të Kuksan. Që që, si që shikoni, një flake vogën ka fillu të ndizet. Këtu në Vlorë. Da bjet një themi kryeministin Shiko. Kujdes. Me të vërtet janë flakë të vogla. Bravo! Po lartë qoftë me fillu e era. Që ndodhë me flake po fillu e era? Shëndarë, ta probleme. Kryeministër, kujdes. Se një dorë erë duhet edhe. A di pëse, këto janë të manipuluar të qithë, nga opozita, ata Kuksian të qojnë kotë se të kanë i natë ty, nga ata s'kanë asë një drejtë me protestu. Ata thjeshtë kanë i natë ty dhe ti mos i vend vesh, vazhdo me atë tonën, maj me... I thash mirë? Dhe di ku shkona jo? A u shpreha mirë, më. Problemi është... Bruno... Por dra? Kërë ministri sot nuk e qau kokën fare për gjyqin e tyre, se ka punë tjera, më vla. O, morë doli atje me canë zënë, sa me shkollat profesionale. Bravo i qëfë, vazhdo të punën e protestusit, punën e vetaj, punën e ti, kështu të vazhdoj kjo punë. S'kemi punën protestusit.
Kështu që çoj Vlora, pa kujdes se kjo Vlora mu me sepse të lënë shihet keq e protesta e Vlorës. Gjithmonë. Sot këtu në Vlorë, kemi vlerë të gjithë të Tirana po na lë pa buk. Na kanë fëmijë pa buk edhe nuk din çfarë të bëjmë për nesër. Një sekund, baj pauzë, regjia, baj lësho prap, t'lutem. Shiko, në ka lërë fmit pa buke dira. Unë e di që a i hanë shumë, si me thonë, ka u reks. Pas e besej se ka shku me a marrë buke në fmive në për shpia. Si t'uke? Tjeta që ashtu t'i shkoj natën në për shpia, ti marrë buke në fmive tjere edhe t'a haj vete. Ka që buks tjeta, hajde vazhdojmë shojnë protestën. E kuptum ti që apet të e po jo, e Tirana shikon vetëm për oligardën që në namjet prona e të nane pa buk. Lësajo më shumë! E kuptum ti që ashe Tirana po jo, e të të pëllu. Unë nuk kam asë biznes, asë nuk kam asë njëp në asë një parti. Po e ti që më kam vjetu prona dhe unë nuk e lë. Ti kë paska dalë për prona? Aty kishin dalë me sa duket për biznese, po këtë thonë biznes nuk kam. Në kanë vjallë, normal, si do hapi biznes kë i shkreti, në kanë vjallë pronat. A i kishte pronat e hapte në biznes. Po ja kanë vjallë pronat e kanë, a ba, bo. Po ti, i je bukë fmive, apo ja mu? Unë nuk i kam të tyshtë. Se më zhjellë dhe ty natën e Tirana ta vjallë bukë dhe fmive. Ja, mu më sjellë dhe gjoj, ispet. Ti ke mardhani fmive, he? Të sret në jërë kështu për nej koncert në gjani dorovitjet vogël. Mirë, mirë, kjo. Sa janë këta dorovitit e vogle në për evente? Po mirë është e ispet, mirë, jetohet mirë. A mërë një vesh mërë poplë pëse nuk ka solidaritet, se i pjesë shiten. Ja, kja është i shitur. Kja është i shitur. I shitur në kuptimin që shetë punën talë, më bëla, mësë shetëso, mëse mërë për keqë. Nuk më të asaj për keqë. Ja, gjithë si për ato të kuksit, gjithë të gjithë. Aty e ke, aty t'ka ngejë ty me atë, edhe është një edhe me. Një gjo ku bëhet për ku është bëhet. Një gjo, e pyta Brunën, Bruno, a di gjo ku është bëhet protesta e kukësit, po fanë, librashtë. Ka që një përë më bëjë. Ku e bëhet protesta e kukësit, librashtë. Po pëse, që është më nga arbejë. Ku të jatë të gjo më protesta. Në gjatë, kërë e nëzjerim problemet, ki pasjojmë në emisionin tonë, shkruaj në akull, shumë komentojnë, shumë, dikush bën like, dikush dislike, dikush ka inat, dikush ka qef, dikush i pëlqen, dikush i si pëlqen. Dikush është me ndërëm falni për shprejnë plus e brek në qeverin, dhe bëhet bish. Dhe ja që më tohë i fara pak diç. Me emër me mbi emër një person, më qënë, na qënë mesaje në inboxin e faqe zjarë televizion. Fillojnë më ardhë ca meme, që këshu quen meme, ca foto, këshu karikatura, të gjitha kundra opozitës, po e di si erdhen, Bruno? Ja. A thu se kishte mushi qantë plot, po, edhe për i bote këshu, gjenë një e shpërdanat mija, kupto? Po. Kërë me dhe, ja ta shojmë videon, sepse i kemi bërë videon për me e pa. Kërë brenda 2 minuta është quhet prendush Gjoni. Brenda 2 minuta është nisi 5 më copë, shiko i gjitha pëpe. Kazan Toxic Media, Edi Rama, Shtet, Shqipëria Europiane, tjetë bëj, Edi Rama, Shpetja. Ja shikoj, Sali Berisha i varu nga Hunda, pensionerë është i presidenti me Monike, një kopër. Të gjitha këto i nisi me nga një minuti. Nuk mu duru se isha vetë atë kohë duke e pa. Edhe i shkrojta. Zotit prendush Gjoni se hyra i pash profilin e pash jetuat e në Itali. Hyra dhe i shkrojta, regjia. Tani kam një pyetje, me që Shqipëria u bë paraj si që tha Mogherini dhe si që thotë për ditë Rama e Ahmetaj, qëfar bën në Itali? Eja shpekje të është këtu ku mjekësia është falas e vëndi lullëzën për ditë. Këtë përgjigje,
Unë kam pashaport italiane, e dyta janë rritë fmit këtu, e kanë shëqerin e fmiris. E unë rritë vetëm për fmit. Shqipëria nuk është regullua, la! Po puna e mirë është nisë, që është reforma e drejtësisë, si quhet, veting, e Italie, këtë e një qaj, vetingu, këtu shqiptarët halash një gjo që është vetingu. Dhe unë i këti përgjigje, po i mërë në qafë mitë në Itali, hajde këtej, nuk e di gjo që bëhet, këtu jetë alullëzën, si li shpejt fmitë, se po i mërë në qafë, atje në Itali fmitë pinë drogë, këtu pinë qumësht, shpejt, mos u banë kriminelli, Kjo dhëtë është bërë falë Amerikës edhe Europës. Falemderit regjia. Pra, të lojtë tipash, prendush gjonash, që jetoj në Itali, dhe janë, dhe me thonë, bajtë bej për krytë partisë. Pa janë, pa dhe të tjerë nga përdeja, që njësi gjërat tila. Bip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 
si thoni më si qytetar, pak të da i nisti një nga një. Da i kua dhe zëri, zëri, da i kua. Atër nese, kjo ishte biseda që ne më nëzjarë televizion, bëra me këte qytetarin, italian tashmo, se Shqipëri jetote në fshat para se shkote në Itali, këte qytetarin italian për nëzjarë. Që nga Italia, përna jetë me mneve këtu në Shqipëri, se që duhet bajmë dhe përna dërgohet e karikatura. Ju falem derit, jenit mirë për i tërë të dërgohet për sëri. Sepse këtë për ndërgjoni, nuk e di që këtu, edhe policia bashkijake të hypë në hu, po shqipë e cigare. Kështu, ambulant. Fini pamin, sa s'ka të tërë. Why not? Policia bashkijake në thamë, tamam, tamam, sikur s'kan të drejt me të prek me dorë, me sa di unë, por... Po, pra. Nuk e di, ta pysim avokatin, se do na vi avokatin më vonë, dhe ta pysim avokatin, a kan drejt këta me të prek me dorë, më vla, apo jo? Po, pra. A kan drejt këta me të hyp në hu, me të hyp në hu, me të prek dhel, me të rëngimu, me të sistemu, a kan drejt këta policis bashkijake, Bruno? Ua. A din apo jo? Jo, jo, duhet me pyet, me marr informacion mirë. Pra, thuaj pra për gjë. Marrim informacion. Jo, jo. Po pra mor. Marrim informacion e burr. Ashtu. Nëse, në parlament na erdhi, kush ka shku në parlament? Do të ardhë në zarf. Kim shkrinke. Sa i pa, do të thon, sa i pa informacion. Sa au ti e kret jashtë kështu, fare, zdi gjo. Zdi gjo që ndodhi, kur e para punës, kur është parlamenti, qa dite? Parlamenti është të diplomati. E është, po ti... Si të diplomati? Diplomati është vëndi që quet ku është parlamenti sot. A ty ka qenë diplomati? Që i diplomata, Bruno? A te le temi kërru nga Elbasanit, dakor. Parlamenti është parlamenti, Bruno. A të gjitha tjerat, kur thoh adresën, thonë e kam të parlamenti. Ti tash ti do t'ja ata shosh parlamenti dhe Akademia Shkencave, janë një vend. Kuj gjujti aji me pistolet, qa boni aji smet? Se që ishte njoni që gjujti me pistolet aty para shumë vitës? Një deputeti për sës, plagosja të majdani. E mirë ke rruga George Bush atë, e? Tash ti më disinformove, unë si jam postjerë, mërë blonë me një me... Po pra daj ta që ka ardhë i zarpa tje, kur se më informum jam... Atër, në parlament këte javë ka ardhë aji që i mungon të parlamentit prej 6 muajsh. Që parlamenti kishte 6 muaj që nuk e shihte. Që ndjen të mungesër e ti. Fjala e... Kush? Po festohet për... Po e festoni me Abina. E shoj para kohet të regjia, s'ka problem. Sa i mirë ta iri, Bruno! Ja, sa i mirë, erdi, sa i mirë, erdi. E ti që përre një ramës një apo jo? Po s'fole t'i në zonë andosje një tha, ja ku e keni. Ja ku e keni dëshmi e femu të kryeministri të tuj. Ja ku e keni. Ja ku e keni. Je ishte me Gazdevin Fadil.
Pyete që fa i tha gazit ky, dhe dash pesus. Pyete prak. Si e që mundu shumë, si e që mundu shumë. Edhe ky ish kryeministri Berisha nuk t'ja përton hiç, e? Si me qenë adoleshent një djetë celularin me 4G, tanë për balë aty, live transmitim, e, fol, bandit, hajdut, maksut, do e but, ku t'i gjallë ka thohën që rast e shtak, fol, tu për balë, ja ku e ke, bime, bime. Po që ditë në parë që erdi u zino Ismet? Nuk u zino, i shkoj, ish presidenti Berisha, doktori, ishi që njështë presidenti Mohabet, po, doktori, i shkoj doktori me celular për balë, doli live në Facebook vetë, po, e pa gjithë Shqipëria dhe i tha, ja tha, ka ardhë hajduti, habila, banditi, droga, hashashi, kriminelli, dike. Unë e di që këto punë i bajnë gazetarë që s'kanë marru ala shkollën dhe sa po e marrojnë shkollën, jo kështu ta... Pa. Me që ditë, si, unë kur duhet bëne e live, që jam në i vend, ma hajnë i gjysore të ajo teknologjia, qa duhet shtypë mëre, ku të... Aje ka godi, të tak, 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 bam, bam, i të mërshë. Këtë të bërë shumër për moshën që ka me e njofë teknologjinë dhe të pa njërës e zori lajtë. E sa një nuk ta gjave se ta sa i qëmëndur je, sa i qëmëndur, sa i qëmëndur je, sa që ke qëmëndur. Dhe me thonë u morë me punë psikike, sa i mirë ta hiri. A ty u morë me punë psikike, po ma vonë që bani sa i mirë ta hiri? E mënë mëndi që manë të ngojë rama? Ja. A dhe burë që i matë në gojë rama? Jo, se maj me. Oke, okay, a që i matë në gojë rama, të është jema në tahiri në gojë? Që më qakisë do këtë tjene? A pra, që ka e tjilë matë në gojë? Jo, gojë matë edhe fjalla, shpreja. Aaa, dekor. Ki pasu që shpreja që përdojrë të një rama, që dhote, nuk ka zëk nanet e birë. Kuku vajket, që që që? E tha dhe, kërë jamoni prej gojë të ramës? Po, e, futi në gojtë vetë. Mund tjetë moto e partisti, mos, se po e më rakë. Pas ta nga tronë. Ti do me nga detyru me shku me kërku pashaport holandese, vla, e shofu. Po pëse? Nese, ja ta shoj mirë, saj mirë ta hirë. Po që rama në këtë vla? Asë më mbron njëri dhe asë duaj njëri të më mbroj. A keni po në zotë rama në zotë ajurë të këtë? Unë... Për mua ka vlerë e vërteta. Dhe nuk ka vlerë askush që nuk mund të, ose ta them ndryshe, mund të më pengoj në rrugën time për të bërë drejtësi. Nuk e besoj që... Drejtësi në bëjnë gjukata, të përfaqë. Nuk e besoj që do këtë dhe birë nëna dhe birë kurve që do më pengoj. Zëta i e, kini po në kime të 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 Ja mor edit në goja, në gojt vetë, këj birë në e birë shurë. Do të thënë, s'ka njëri që ta pengoj, do më thënë, do t'kallon minister të drejtësis tani? Këj prejtë vendimet e gjyqësorit, më vla. A, d'akord i shtë. Gjyqësori po banë vetingun, po pastrojt, dhe ma si ta bëj vetingun gjyqësori, edhe këtë një pastor, pas ta i papajshën. E po bje. Kje kupton? Kje kupton. Pas i pastrojt i e gjyqësori, mire mirë. Një sori pastore dhe saj mirin, o, i rrugët i pun, pastore më të dy, që do të keqe, edhe, na, kena luftu për me pastu një sorin, a luftoj për gjerat pastra, që frangu i kje. Nese, ti rikot këtu, ti të përqen Franca, e? Ka qenë një idiot në Francë, me ty e kishte. Qa thumë? Riti tha Bruno, riti tha, bacin Francë, da, para! Më shkryu e kishte për herë par duket Francën. Wow. Ja, shire, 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 fantastik. O jore, në Francë, rriti, rriti, boci të Franca, fluturon! Fluturon, fluturon, fluturon nga mari! A i përregot e kumën e Eiffel dhe o bologaris, a fluturon të nga mari, nga mari të mëse Eiffel? Se me sojnë, se si mas nisave fluturon poshtë, poshtë, poshtë. Me gjithate, rrjetet sociale kanë pasur gjëra shumë të bukura. Këtë nuk e kemi bërë akoma sketch, po do e lexojmë origjinal ashtu siç është postimi. Ju garantoj që javën tjetër do ta keni si sketch. Unë u shkriva duke qesh vetë. Mirëmbrëma zoti bashkim, jam komshiu i katit 3. E kuptoj se ke pak kohë që i kthy prej kurbetit dhe ti si gjithë tjerë ke nevojë me bo dashuri. Po të lutem shumë, thuj gruas tane,
ta ulin zanin mos bërtasin a shumë sekret një gjohet. Falemnerit për mirë kuptim. Përgjigja, zotni. Unë kam dy ditë që kam ikë prapë për greqi, qa pa thuti? Gruja është vetëm me fëmijën e vogël. Fantastike rrjetet sociale. Nuk bajnë vetëm rrjetet njerëzve zakonshëm. Gafa bajnë edhe media. Sa ka çike atë pallati disvet. Jo, nuk ishte shpiktar. Bajnë edhe media të gafa. Dhe përfundojnë rrjetet sociale. Ja një kanal i njohur, Lajmesh, Lajmi. Tiran, viktima është identifikuar si Gani Çela, 697 vjeç. Lullet moshës. Lullet rinis pas ka ik, 697 vjeç. Ka pas ne komshi me gjyshin e Skënderbeu. Aje di ka kve pas ka shpatën. Aje mojnë me në qanë gjyret ka pas Kali Bardhi Skënderbeu. Ti e di qanë gjyret ka pas Kali Bardhi Skënderbeu? Pas ka pas më gjyret dhe thotë, gjyret tje ka. Nisë. Këto gjana ndodhin, e ndodhin edhe me mediat. Por, si që ta që parë, ti përta detyron, që përshku me kërgu në në qëstetësi pashaport holandese. Po, a mera koma? Po, në qofë se dëngjë me të përkra ambasadat. Po. Si do mos ambasadori Amerikan me të përkra. E po, në qofë se doni që t'ju përkra ambasadori Amerikan dhe ambasada Amerikane. Shkojni lus dhe thojni, jam gej. Po nuk ju besoj. Provoja janë një, provoja një gjej. Këtë një prova. Në ambasadë holandese, shikoje! Përshëndetje. Mirë dita. Mirë se erdhët. Pra, keni shprehur dëshirën për të bërë qytetar holandez? Po, pa tjetër. Pa tjetër, e kam të nevojshme të bëhem qytetar holandez, më duhet të bëhem qytetar holandez, ndjehem qytetar holandez. Emrin e keni një lloj siç e keni të shkruar këtu, ëh? Ismet. A keni ndonjë pseudonim ose ndonjë emër tjetër që ju kanë thirrur që thrasin? Kan tentu 2-3 herë Manjola. Nuk e kam kthy kokën. Nuk jam përgjigj. Okej. Okej. Ismet, sa vjeç jeni? Sa duke, tamam, për kështu të më thonë. 50? Po në fajt, kërkoj falje. Këtë drejt, këtë drejt. Oke. Seks? Po më pëse jo, sot, nesë. Kur të doni, du, po më diku tjetër. Jo, jo, se më kesh kuptuat. E kështë fjallën mashkull apo femër? Përgjësi femra. Kur i jetë, halë, që atë jetë, në fundë fundë. Ashtu, do një krim të kryer? Krem, krem, nuk përdor. Do një mardhënje me krimin e organizuar? Tani nga mardhënje që këm patur nëse ndo njëra ka qenë kriminele, por nuk e di. Pa djenin ti, nëse ka ndonjë marrëdhënie me... Marrëdhënie, pastaj ne jetojmë mes të krimit të organizuar në Shqipëri. Na duhet një fotografi për dokumentat. Që jeni goxha fotogenik. Ma tje mund tem që jeni më bukur në foto se sa original. Ma thonë, që jeni fotogenik del mirë. Himni në holandez, e dini besoj. Po, në këndo, pa, sa. Italia, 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 Celesta. Ky është himni i Italis. Himni në Hollandës. Këtë nuk në provokuat. Jo, në problemin është, në qenë se jemi komëshin i kemi parë shumë televizor italian. E prandaj është fiksu, pa tjetër, e di. Hollandës. Marsho, marsho, zahvehe, zahvehe. Ky është himni i Francës, të njim himni holandez, të nga mundësive. E dini apo nuk e dini?
Më falë që e ndërprer zoti Smet. Pse nuk po e këndoni? A ta thamë të vërtetën? Po, shiko, po, se. Kjo është e rëndësishme. Mu më duket sikur do ta... Do ta prish, po ta këndoni zërin tim. Kaq i bukur, është kaq hyjnore i him. Thotë që zërin kam frikë se vetëm e prish po ta shesh. Keni të drejtë. Do i nga brënë. Mirë, le të kalojmë. Po. Sa është numri i deputetëve të zgjedhur në parlamentin holandez? Si të zgjedhur, do më thonë, qës... në Holland akoma zgjidhen deputetë? Normale, zgjidhen si zgjidhen në gjithë botën. Kështu ndodhë në gjithë botën? Jo, kjo është mode vjetër, jo, tek ne në Shqipëri, jo. Në Shqipëri nuk zgjidhen deputetë, zgjidhen ai kryetari i partisë, bani listë me deputetë, i futi thesë. Grup deputetësh, edhe ti zgjedh thesin, voton për thesin. Unë prandaj po çuditem si zgjidhni ju akoma deputet. Jo, ne kshu e kemi, megjithatë, më thuaj disa simbole të Hollandës. Simbole. Po, gjëra që simbolizojnë Hollandën. Simbole. Hollandës. Të Hollandës. Prostitutat. Drejtat e kuqe. Semaforët e kjo? Jo, rrugica me dritat kuqe ku dalin ato zonjat nderuar atë zhveshurat. Dhe një simbol tjetër, një... Hashashi. Ashtë me vërtet që ashtë një simbol i adhurueshëm. Tulipani? Tulipani. Hollanda? Pate, Holland tunelin që është në New York. Holland tunel që kalon poshtë lumit Hudson River. Kalojmë diçka tjetër më mirë. Kalojmë diçka tjetër. Unë ndjem holandez. E kuptoj. Duket. Cilat janë tri kolonat e shtetit holandez? Këtu duat më përgjigjesh saktë. Po. Unë ndjem holandez. Tri kolonat e shtetit dihet janë kolonat e stadiumit që më Mustafa që prish. Kolonat në Durrës, janë kolonat. Kolonat e shalvareve. Dhe kolonat të pazari. Nuk e di për çfarë flet, por më thënë. Po ndjehem holandez. Ndjehem vërtet holandez, ndjehem mjaft mirë. E kuptoj, mirë. Më duhet Holanda. Me që ndihesh holandez. Po. Cilat janë tre përgjegjësitë e një qytetari holandez? Detyrat e qytetarit janë të mbrojë mbretreshën dhe mbretin. Patjetër. Nuk e kuptoj për çfarë lloj arsye ta mbrojë, por duhet ta mbrojë. Të mbrojë bimën. Simbol të Hollandës, hashashin. Mbroj ato zonjat e nderuara prostitutat, kam i deri. A jam rregull, unë besoj se... Oke, na thoni dot ndonjë emër të kabinetit holandez, në qoftë se keni informacion. Kabinetit, qeveritar. Kabinet, ne i themi edhe banjo. A, kabinetit qeveritar. Pa, tjerë. I dini këta. Van Basten. Rut Gullit. Van Nistelrooy. Van Persie, Relevant de Kerkov, Willy Van de Kerkov. Janë vjetër këta. Mirë. Bima që përfaqëson Holandën. Hashash. Jo. Tulipani akoma? Hashash. I mirë pritur në Holandë. Mirë se të vjen. Më prit Holland se erdha. Erdha Holland, erdha të bëj për moj do marr. Për moj eksperiencë do marr. Ne kaloni me sekretarin që për procedurat e tjera. Sekretarin? Po. Shkot e sekretari, përlej të mësash. Po shkot me kakullim, thoni janë gjej. Po si besoj, përvoja një. Në kanë do të një fenomen. Si zjarë televizion, kam knasin të ju asem sonte që ka 4 ditë. Që në zjarë televizion ka ardhë një grup gjërimi nga Tokyo. Në kanali televizion TBS dhe po bërë program po gjëron për zjarë televizion që të transmitohet në Tokyo. Ju thoni të ashti kanë lujtë me japones, atë gjithë, alo, një të me doka, kanë lujtë me qatë dojnë japones, ku e kanë marrë vesh japones që egziston zjarë televizion. Shikoni pak pamje nga japoneze këtu dhe pastaj do të kemi nderin. Unë kam nderin, se ju shë keni fort nderin, po për herë parë kam i nderin në studio televizive, shqiptare.
një japones. I ftuam në emisionin tim. Po ndihni pak pamjet dhe pastaj japonezi. Intervistu stafin. Ka të këti? Dupo dhe program në Tokyo për zjarë televizion. Do transmetojnë. Kur ta bëjnë programin, jemi kurios që ta shojmë dhe ne. Me transmetu së mundëme se kushtojmë drejtat sa i biri tome. Por, të faktet kemi knesim të shikojmë të parim se ka shqiptare dhe një Japoni, e ti? Ka. Se nga ka ndodhë dhe her tjetër, kur televizionet japoneze, Fuji TV ka pas folë për zjarë televizion, e ka shkruar për zjarë televizion, nga ka nërë pamjet, nga ka nërë, i kemi parë. Pra, TBS në Tokyo ka ardhur dhe po bëjnë dokumentarë, do të kemi pas pak tëftuar gazetarin e tyre, që mos më pëtni si e ka emnin, se pasha zotën rritri, nuk mundhe me a thonë dy heri soj se ka jemi shtirë me tangë a ba mu dugu oto a da voto a ba dojo se si do me rëvesht me kam me dur me gishta pare të rojë sponsorin tonë atë kom që me të putur realizimin e shkojnë akull 30 sekunde publicitet kremi me japonezët ton ri po hi po kërën e vesh vaj si japonezë si japonezë si japonezë.